Në komunikimin e rradhës, ministri i Arsimit Besa Shahini ka adresuar një sër pyetjesh të ardhur këto kohë nga maturantët. Në video mesazh Shahini përmend një element të rëndësishëm përse përket rikthimit në shkollë me 18 maj të maturantëve, ndërkohë këtë vit nuk do lejohen mbrëmjet e maturës. Rikthimi në shkollë nuk është i detyrueshëm, ne po i hapim shkollat për maturantët ekskluzivisht për shkak se ju keni kërkuar që të keni konsultimet me mësuesit tuaj para se të bëni provimin e maturës. Ndaj nëse ndjeni që mund të bëni provimin e maturës pa e bërë këtë konsultim, ju mund të qëndroni në shtëpi gjatë kësaj kohe, të punoni individualisht, por duhet të njoftoni drejtorin e shkollës para 19 majit në mënyrë që të planifikojnë uljen e nxënësve nëpër klasa dhe distancimin social. A do ketë mbrëmjet maturës i vjetë? Për fatë keshë jo, mbrëmjet e maturës nuk do të lejohen, janë festa që nuk mundsojnë distancimin social mes nxënësve, kështu që si vjetë ato duhet të anullohen dhe të gjejnë forma tjera për të festuar.